Këshilltari i Ministrit të Arsimit, Safet Neziri, deklaroi se konkursi për regjistrimin në shkollat e mesme përpilohet të konform në kërkesave të prindërve, por edhe investitorve të huaj, të cilat janë të interesuar për kuadro profesional. Dëshirojmë të forcojmë kapacitetet, respektivisht nxënësit të regjistrojmë në shkollat e mesme profesionale. Është njëra prej kërkesave kryesore, jo vetëm të ekspertëve vendor të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe të gjitha tyre të cilët mirën me arsimin, por është kërkesë edhe Bashkimit Evropian për ngritjen e kapaciteteve edhe kuadreve të kualifikuar nesër për kapitalin e huaj që do të vijë brenda, sepse ne nuk kemi mjaftueshëm nxënës të cilët e kryjnë shkollën e mesme dhe do të mundën të përgjigjen pozitivisht nevojave të tregut të punës. Nga ana tjetër, Partia Demokratike Shqiptare kërkon që konkursi për regjistrimin e nxënësve në shkollat e mesme për vitin shkollor 2015-2016 të tërhiqet dhe të përgatitet konkursi i ri, ku do të merren parasysh kërkesat e Këshillit të Prindërve Shqiptar në shkollat e mesme të qytetit të Shkupit. Në konferencën e sotme për shtypë, sekretari i përgjithshëm i PDSH-s dhe njëherit kryetari i komunës së Studenicianit Azem Sadiku, tha se në shkollën e mesme Arseni Jovkov edhe në shumicën e shkollave të mesme në Shkup, një numër i madh i nxënësve shqiptar nga Shkupi dhe Rethina janë të detyruar që të regjistrohen në paralelet maqedonase, sepse paralelet shqipe janë të kufizuara dhe të stëngarkuara, thot Azem Sadiku.